Shumë romashiku e së ndëruar me emisionin Pro Vita, drejt për drejt, jemi duke u emetuar, ndërkohë që sonte do të flasim për ditën ndërkombëtare të logopedisë dhe në studio ne kemi këtu përfaqësues të Unionit të Logopedëve Shqiptar dhe gjithashtu edhe një studente. Shkojmë me kryetarin e shoqatës, këtu në studio kemi logopedin Muarem Smajli, pra kryetar i Unionit të Logopedëve Shqiptar. Pastaj kemi edhe logopedën, unë të thoj edhe klinike, nga se edhe kemi logopede klinike tashmë, Ajshe Veçirin, dhe gjithsesi studente e vitit dytë të logopedisë, më saktë Suheira Ademi. Nderimet e mia, nderuar, mirë se erdhët në Pro Vita. E di që gjatë javës së kaluar ishte dita ndërkombëtare e logopedëve dhe në këtë kontekst ju patët një sër aktivitetesh, për të shënuar këtë ditë, por gjithnjë pa haruar të theksojmë fakti se jo vetëm në rastin e ditës së logopedisë, por shpesh nëse nuk gaboj organizoni edhe aktivitete të ndryshme për të shënuar edhe ditët e ndryshme ose të tjera të smundjeve të ndryshme, qofshin ato të ralla, qofshin ato të autizmit, disi jeni një kombinim me defektologët e kështu me radhë. Pra, fillimisht kryetari i shoqatës. Mirëmbrëma. Ju faleminderit për ftesën në emisionin Pro Vita. Unë jam Muarem Smajli, kryetari i Unionit të Logopedëve Shqiptar në Maqedoni. Ne kishim, domethënë, këtë vit një lloj konference, e cila u organizua në shenjë për ditën e 6 marsit, ditës europiane të logopedisë, për shkak se ne jemi domethënë edhe logoped. Ne jo vetëm këtë vit, por ne që një kohë të gjatë, mund të them nga viti 2015, ne si unioni studentëve apo themi edhe logopedëve diplomuar, mundohemi që në ditat të caktuara, do më thonë të cilat në përkasin neve, të mundohemi të organizojmë diçka në lidhje që të bëjmë ndërgjegjësimin e qytetarëve, njëkohësisht, do më thonë edhe për që ne, do më thonë, të bëjmë një farë lloj eksperiencë në këtë drejtim edhe sa më tepër, do më thonë, dëgjohet zëri i logopedëve shqiptar këtu në Maqedoni. Po, s'ka shumë kohë që është formuar kjo shoqat, ju theksuat edhe vetë se keni qenë aktivist, por si student, si shoqat e studentve, tani kemi shoqatën, duket nuk e kemi trajtuar këtë tim, besoj se do ndalimi për të na informuar pak më gjërësisht rreth aktiviteteve tjera të shoqatës, sa antar janë, cilë është qëllimi kësaj, por të shofim me Ajshen, profesoresh, liresht apo. Faleminderit që më zonja Sevdia. Dita ndërkombëtare ose më saktë evropiane e logopedisë u shënua edhe si vjet, por bashkë me kolegët tuaj të tjerë para dy viteve më duket ishit po në këtë studio dhe treguat për aktivitetet dhe rëndësinë e shënimit të kësaj dite, por gjithnjë do theksoj se e besoj se edhe ju pajtoheni se vetëm gjatë një dite nuk duhet të përmenden dhe të trajtohen temat e tilla, nga se shpesher e kemi të quar, kemi munges të logopedëve, nga ana që të rështë jashtë zakonisht e do mëzdosh me kjo fush. Mund t'i themi e mjekësis? Po, është tek e mjekësis, po. Si që dijet, logopedia është ditë evropiane që shënuam njëve me aktivitete të shumë të më 6 mars, por ka shumë vite me ratë që jemi duke shënu, për pas ditës evropiane shënojme edhe dita tjera, si që kemi edhe ndërgjëtsimin e fëmijëve me autizëm, sindromën Down, fëmijët të cilët ose personat të cilët belpsojnë, personat të cilët kanë dëmtime në të dëgjuar e kështu me radhë. Duke e ditur që logopedia është një shkencë shumë më e gjerë, është bën pjesë në drejtimet mjekësore, ku për qëllim ka parandalimin, zbulimin dhe rehabilitimin ose trajtimin e personave të cilët kanë vështirësinë në të nxën, në shkrim, lexim, gjuhë, të folur, dëgjim e kështu me radhë. Po, gjithmonë jemi neve si logoped pare të që duhet mi ndërgjëtsu populatën dhe gëzohemi rreth kësaj, po ashtu edhe jemi falëndërues deri tek ju dhe mediat e juaja, që gjithmonë na përkrahni që sa më shumë t'i kaplojmë populatën më gjerë, në favor të fëmijëve, të cilët duhet, po ashtu edhe prindërit duhen ta dinë këtë dhe t'intervenojnë ose të shkojnë deri të drejtojnë deri tek profesionisti, i duhur që të marrin qoftë këshilla, po edhe trajtim nëse është i duhur, varësisht prej rasti, deri te rasti dhe çrregullimi që ka një familje. Besoj që të na informoni që të tërërat kësaj se kur vizita e parë tek logopedi, shkojmë me studentet, Suheira, studente vitit të dytë, e di se ky fakultet gjatë 3 vjetë dhe shumë shpejt do jesh edhe ti logopede
klinike, i vija ashtu, apo edhe për këtë do na sharroni? E diplomuar. E diplomuar, po. Çfarë do të thotë kjo për ty, fillimisht? Fillimisht, ju falenderojmë për të ftesën dhe nderin që na e bëtë si logoped. Për arsye se fatkeqësisht është që na mohohet një gjë e tillë, që tregohemi se çka jemi ose kush jemi, por fatmirësisht e bëjnë këto aktivitetet ose paraardhësit ton logoped që na frymëzojnë edhe na kapin, nuk na lënë aty ku jemi. Un aktualisht jam studente e logopedisë, viti i dytë. Sa i përket drejtimet, unë vetëm se isha në shkollë të mesme diçka në lidhje me mjekësin, por logopedia nuk është që ishte diçka e panjohur shumë për mua, por nuk mund të them që ishte dhe aq shumë e njohur. Dhe vështirësit, sigurisht që si çdo student i ri, viti parë ashtu kaloi pak më shumë vështirësi, kurse viti dytë tashmë vetëm se rendin e kemi mësuar dhe kemi filluar që të ndjejmë tani logopedinë shpirtërisht dhe brenda të ndjemi si logoped. Rastisht, mos them se për mua rastia nuk është që ekziston, çdo gjë është planifikuar, por që fillimisht falenderoj Zotin që më ka bërë që ta përzgjedh, më ka motivu ose inspiru që ta përzgjedh një profesion të tillë dhe më pas të takoj kolegë si Muharremi dhe Aisha, të cilët pa hezitim asnjëherë nuk kanë ditur që të na thonë jo për të na zgjatur dorën për çfarë do lloj ndihme ose njoftimi për ndonjë lëndë caktuar dhe jemi këtu ku jemi, dhe pse jam studente, asnjëherë nuk e kam ndier veten si më poshtë për atë që jam akoma studente, nuk jam e diplomuar ose gjëra të tilla. Asnjëherë gjithmonë kemi punuar si një ekip dhe si një staf i logopedëve dhe po mendoj që kjo gjë ka bërë sa eksperiencë aq më shumë na ka bërë të ndjehemi edhe si profesionist, domethënë të kësaj dike. Isha aktive edhe ti gjatë shënimit të kësaj dite? Unë personalisht isha vetëm në fazat përgatitore për arsye se atë ditë ne kishim për arsye se jemi studentë të rregullta, kishim edhe pjesën e ligjëratave, por gjithsesi patjetër që e përcjellëm atë pjesën se si rrjedhi programi kështu gjëra, ato pjesët të cilët mundeshim të ndihmojmë kryetarit, po ndoshta edhe gjithë kolegëve të cilët rreth organizimit më merr mendje apo keni qenë aty po. Ishte një organizim shumë i mirë dhe i rrallë ndodhur në Maqedoni dhe me të vërtetë ishte diçka shumë e mirë dhe për neve ishte kënaqësi. Po. Muharrem? Po. Nuk dija u bë një vit që u themelua kjo shoqat? Apo ndoshta kemi ka... domethënë edhe 2 muaj që të bëhet një vit i shoqatës. Ne edhe gjatë kohës domethënë kur nuk e kishim shoqatën, nuk u ndalëm të organizuari, pa marr parasysh çfarë lloj aktivitetesh. Si zakonisht i kishim aktivitetet për ditën e 6 marsit, po ashtu edhe aktivitetin e 2 prillit si ditës autizmit. Vitin e kaluar ne umblodhëm si të diplomuar logoped, sepse kishim domethënë edhe kolega të tjerë që më herët kishin mbaruar logopedin dhe menduam se është koha domethënë për një lloj far shoqate ku do të mundemi domethënë bashkarisht të kemi fuqinë ndoshta të logopedëve këtu në Maqedoni dhe të organizojmë diçka në lidhje me ndërgjegjësimin e popullatës, po ashtu edhe profesionalizimin ton si logoped në fushën ton. Sa antar i ka shoqata? Edhe jeni gjithë kështu, do me thonë, të diplomuar, apo kemi edhe... Jo, edhe student, apo... shoqata unioni, do me thonë, si logopedve shqiptar. Shoqata edhe motojën të lutem, ose që e thatë në një mënyrë, po... Po, shoqata unioni logopedve shqiptar, do me thonë, ka momentalisht, për momentin i kemi dikun ka 26 ose 7 antar shoqatës, edhe pse dita ditës do me thonë kyqen antar të rritë, të cilët duen të janë pjesë e kësaj shoqate. Qëllimet e shoqatës tonë, do me thonë, janë mjaft të besoj të qarta për për njerëzit, do me thonë, edhe populatën. Si qëllime kryesore i kemi do me thonë në profesionalizimin e logopedve student apo të diplomuar logoped, të cilët do me thonë dita ditës edhe pse ftojnë do me thonë nga jashtë, nga Kosova apo Shqipëria apo edhe Maqedonia, bëjmë aktivitetet të tila në mënirë do me thonë që të profesionalizohemi edhe në fushën tonë të më të tjeshme. Pastaj si qëllimi dytë do me thonë është mbrojtja të drejtave të logopedve në Maqedoni, në rrasë e na mohohet do me thonë është drejt puna apo të mundohemi ta ushtrojmë profesionin tonë si logoped.
Si pikë e tretë e qëllimit të organizatës është ndërgjegjësimi i popullatës, për shkak se e dimë na, domethënë që të popullojë tajon kemi ende raste ku fshihen fëmijët nëse janë shembull me çrregullime apo pa marrë parasysh çfarë lloj sindromi apo çrregullimi kanë. Edhe si pikë e katërt, domethënë kemi koordinimin e logopedëve në një shoqatë, domethënë për të drejtat tona si logoped, pa marrë parasysh domethënë se çka janë ato të drejtat. Do me thonë bashkarisht të gjelën. Besoj që të na i përmeni disa kërkesa ose ato që mendoni se duhet t'i realizojmë apo ne edhe si shoqërinë da ju, apo jo. Ajshe, fushata ose aktiviteti ju e ju mbajt në komunën e Qajirit nëse nuk gaboj, por me ju desha një shqarim të shkurt, në barë botën logaritet se 12% e populatës ka nevoj, ose janë, do me thënë, fëmi me nevoja të veçanta, vështërsi të shregullimit, dhe që ka nevoj edhe për logoped, si që ndronë punat e këne, dhe në basë shkafit ju i keni këto statistika, dhe a keni valë statistika, ju si tashmë edhe jeni, apo ju edhe ju aktiviste në në shoqat, do me thonë, jo vetëm profesoresh, po. Si pas hullumtimeve shkencore të bëra, do me thonë, ashtu si në botë, po ashtu edhe njëtë në Republikën tonë, në vendin tonë, 12-13% të populatës sonë kanë vështërsi ose janë persona me nevoja të veçanta, duke kyqër këtu edhe çrregullimet të folurit, të gjimit, shkrimit, leximit, po ashtu edhe vështërsi tjera, si që janë më trënda, ose ndonjë sindrom, e kështu me radhë, duke patur parasysh neve, ose si pas hullumtimeve të bëra, dita ditës është vetëm duke u rritur përqindja, dhe neve jemi duke parë që është me domosdoshmëri që të fillohet sa më shpejt një fëmi, të fillon trajtimin e duhur, ose të ketë intervenim të hershëm, që neve të arim suksesin, ose vetë fëmija të ketë hapat të para me sukses, drejt të realizimit, ose të ketë përparësit të tia në sukseset të tia, në varsësisht prej mundësive që ka. Dita ndërkombëtare e logopedisë, o thamë, u shënua dhe nga na juaj në komunën e Qajirit, ne patëm mundësi vetëm disa foto të sigurojmë, cilët ju në siguruat nga të se fatë këtë që patëm mundësi të jemi aty dhe të ju ndjekim, por mund të thjeshtë disa sekuenca të cilat në i siguruat të regjijat i publikoj në ekranin tonë, ndërko që muarem nëse nuk gaboj, këtu patëm edhe tëftuar nga Kosova, mështem edhe nga Shqipëria, po pranda ju jeni këtu për të na informuar, ja, disa foto, këto që vetëm këto fatkesish pata mundësi të siguroj, kështu duke kjo, normal edhe kisha dashur të përmendi disa nga emrat të ishte një konferencë temat, pse jo, që ta dim se si ju e organizuat dhe qëfar krejt u fol në këtë konferencë, që pasaj normal të ndalim edhe me detaje, por gjithsesi edhe me telefonat. Kjo, si duket, një foto, e cila nuk u deshë shkojnë e jetër, po ja që ndohë, rego. Këto janë fotot e ue, muarem. Rego, mund të ti komentoni? Po, ne, do me thonë, këtë vit shënuam ditën Europianet Logopedisë, e cila është me 6 Mars, por përshka që do me thonë teknike dhe përshka që shumica e logopedëve kishin edhe organizime tjera me datë 6 mars, vendosëm do me thonë që i njëti organizim të shënohet me datën 5 mars. Ishte do me thonë një konferencë që mjaftë ko kishte nevoj që të organizohet, sepse shoqëria, do me thonë, ishim vetëse i patë marë hapat ne si logoped, dhe kishim nevoj, do me thonë, për diçka që vetë organizojmë, në mënirë që, do me thonë, del diçka sa më profesionale, dhe mos të mendojnë se tërkohën vetëm shkojnë për trajnime, ndërsa nuk organizojnë në ndonjë trajnim. Kështu që menduam, do me thonë, dhe solëm një përfundim, që t'iftojmë disa kolegë apo të ftuar nga Kosova, që ishin një master specialist i psikologjisë klinike Visar Sadiku në Kosovë, gjithashtu edhe logoped i diplomuar Miran Gjelili, i cili punon do me thonë në qendrën e sindromit Down Kosova. Tëftuarit kishin do me thonë në rastin dhe shfaqen
punimet e tyre të cilat i kanë studiuar dhe i kanë përpunuar, ndërkohë që kishte mjaft, domethënë, një pjesë e madhe e të pranishmeve, të cilët përveç profesionistave në fushën e vet kishte edhe të interesuar, domethënë, që nuk kishin asnjë lloj profesioni në lidhje me logopedin apo në lidhje me këtë organizim. Për shkak se kishte rëndon falos sa prindër kishte, domethënë, edhe prindër kishte të ftuar po pjesëmarrës të cilët domethënë erdhën vet, për shkak se ne kishmi të bëjmë domethënë një farë reklame nëpërmjet rrjeteve sociale, gjithashtu edhe nëpërmjet komunikimit që i kemi me shok apo dashamir, pa marrë parasysh çfarë. Kishte mjaft të ftuar, mund të them, kishte gjithashtu edhe nga Kosova pjesëmarrës, të cilët domethënë nderuan dhe erdhën nga atje që ta bëjnë këtë konferencë sa më të madhe, sa më madhështore dhe të duket diçka me të vërtetë, për shkak se ishte domethënë në organizimi i parë në si Unioni i Logopedëve Shqiptar që e bëjmë, edhe ishte mjaft profesionale, do me thona, dukjen e konferencës. Po, bashkëpunimi përveç me Kosovën, me Shqiprinë, mendoj se shpesh herë kam dëgjuar dhe ju kam ndjekur apo jo, edhe unë përmes rrjeteve sociale, se organizoni dhe takojeni shpesh me logopedët tjerë. Po, ka fryta apo jo, ose po arritët qëllimi juaj apo jo? Po, ne si të diplomuar, mund të them, logoped që jemi, kemi mjaft kolegë që janë edhe nga Kosova, nga Shqipëria, gjithashtu edhe nga Mali i Zi, të cilët, do më thone, ushtrojnë profesionin e vetë në për vendet ku jetojnë, gjithashtu, do më thone, dhe i shkëmbejmë eksperienca, do më thone, si kur ato neve, si në atyre, në mënirë që t'i ndihmojnë, do më thone, njëri tjetërit në këtë drejtim. Problemet e njëta i keni, apo? Po, lartë poshtë, do më thonë, janë goti se problemet e njëta, po shkak si gjithkund, do më thonë, është puna e punësimeve, ku, do më thonë, më shumë mundohemi në mënyrë private të punojmë, se sa në mënyrë shtetërore, po shkak si ende, do më thonë, mungojnë ato të drejtat tona si logoped në nivelli institucionale shtetërore. Suheira, ma mërmenja që ke pas rastin të dëgjosh edhe konferenca tjera të organizuara që nga logopedet e Kosovës, që keni marrë pjesë apo nga kolegët e juaj të tjerë. Kështu që çfarë do thotë kjo për ju, sa kjo do të ndikoj që edhe më tepër të angazhueni dhe të ndjekni hapat e këtyre që janë pakës më të më përvojë. Sa i përket kësaj, unë nuk do flisja në ajër, po do e sillja një shembull kështu që vetë kam përjetuar. Në fakt nuk ka as 6 muaj kështu kur kemi domethënë bashkëpunime me gjitha trojet shqiptare, siç erdhën ato tek ne dhe ne kemi pasur rast si Union i Logopedëve Shqiptar, kemi shkuar në vizitë apo në një seminare të tilla dhe në troje domethënë tjera si kryetari ka qenë dhe në Shqipëri, Kosovë, kurse unë kisha rastin dhe fatin të isha në eventin e përgatitur nga logopedët tanë në Preshev, në luginën e Preshevës. Isha dhe unë aty si, edhe përton, ndjekse seminareve të tilë, ku aty ishin dy logopedë diplomuar, cilët bënin trajnime për të gjithë ato të interesuarit. Ishte e ngjashme si kur eventi ynë, vetëm se ato i kishin, dhe më thonë, në mënyrë më të sakt se çfarë në fakt donin që të thonin. Ne e ndjekëm atë seminar dhe për mua ishte diçka shumë interesante se të shohësh në fakt, përveç asaj se ndryshesh kur sheh kështu praktikën në shkollë, dhe ndryshesh kur del dhe ke dhe më thonë të bësh me qytetar, të ishe ati si një qytetar ose si një, kishim dhe ato rolet të ishe si një prind e cila e ka fëmijën ose ajo ndjenja për qimi, ishte diçka me të vërtet shumë specifike dhe shumë e veçantë, e cila përvoj asë njëherë nuk do fshihet, dhe më thonë nga mendja ime, edhe në gjufë se ne sërbohem si logoped, vetëm se e di se në realitet çfarë ato prindë, ose ato prindë atyre fëmijeve se çfarë ndjejnë. Në vetë vërtet ishte diçka shumë e veçantë. A ishe dikur studente, aktiviste, pastaj tash sërish aktiviste në Union, edhe gjithse si profesoresh ose ligjeruese logopedisa, ky lloj bashkëpunimi ose këto organizime të cilat po i organizoni, po japin frytet apo jo? Dhe sa në fakt me këto
Organizime është ngrit vedia dhe tashmë e dim se kemi logopedë dhe nëse me të vërtet ka qenë numri deficit me respekt ndaj atyre më të moshuarve të cilët zakonisht e kanë vendin në studio, por kësaj radhe dëshëm domethënë ta promovojmë edhe punën e Unionit. Po, pa dëshim domethënë që aktivitetet, çdo aktivitet i bërë na ka rezultuar me fryqëmëri, domethënë me rezultate shumë pozitive, edhe nga ana jon, po ashtu edhe nga ana e popullatës më të gjerë, në këtë rast edhe auditoriumit. Ose që si që kanë shenë pjesëmarrësit në për konferenca, e kështu me radhë. Thjeshtë isha kyçur disa vite më parë, 2-3 vite më parë, ku kemi pasur aktivitete vetëm në për shesh tonë, për qendër, po kemi ndarë në tushka, dhurata për fëmijë, se nuk e vore, dhurata për fëmijë, po, ku vetëm kemi arritur deri tek popullata ose këmësorët që kanë kaluar. Tani më jemi rritur, ndoshta edhe si një shoqatë, si një union më i gjerë, sa që organizojmë konferenca, trajnime, seminare të tilla, ku tani më janë të interesuar vetë popullata më e gjerë, që vetë kërkojmë prej neve trajnime të tilla, që sjellë rezultat deri tek këta, përfitojnë prej neve shumë, një huri marrin, fitojnë një huri të reja të cilat ju duan, sidomos në këtë rast kisha cekur edhe prindërit të cilat kanë fëmijë me nevoja të veçanta, ku me të vërtetë ka nevojë për ta trajnim, duke pasur parasysh që janë 24 orë me fëmijën e tyre dhe duhet me qëndru gjithmonë pranë tyre, por me qëndrimin e tyre, me kujdesin e tyre, po ashtu edhe duhet të punon nga një anë, duke ditur që një fëmijë gjatë marrjes së një trajtimit tek logoped ose profesionisti i caktuar, më pas nga ana e prindërit duhet të përsëritet e njëjta gjë në kontroll të logopedit. Gjithmonë ka qenë e fryqme, ose gjithmonë kemi ndërgjegjësu popullatën tonë rreth shkencës së logopedisë dhe jemi të kënaqur që mund të them ndoshta tani më edhe mbi 50% e dinë se çfarë është logopedia, me çfarë miret, ku më para ka qenë kjo përqindje ndoshta edhe deri 20%. Në këtë kontekst, kryetari Unionit rreth përvojës së juaj, këmbimit të asaj, por më intereson edhe një çështje tjetër. Sa logopedët më të moshuar ose tashmë ata që janë, domethënë, në institucionet shtetërore të vendit, të thënë më saktë në klinika, eventualisht po pse jo, ose edhe ju sa i kontaktoni ata, sa kërkoni përvojën e tyre për të ndihmuar në këto organizime fushata, në këto tema të cilat edhe ju i trajtoni para publikut, nga se me gjithat përvoja e bënd vetër, apo jo? Se nëse ju shofim kështu del sincerisht si të rin, nuk e di sa edhe prindrit ju kapin juve kështu seriozisht, kur ju shofim për nga mosha të rin, ndoshta jo me përvoj shumë dhe duhet fëmijën e juaj. Edhe kjo është një problem në vetë, zdi apara qëtë problem për juve, apo më veç e keni fituar besimin, si funksionon e gjithë kjo? Po, për neve, do më thonë, nuk është as pak problem, sepse në tërkohën jemi në kontakt të drejt për drejt edhe me të punësuari që janë për klinikat, të diplomuarit, apo ato që kanë qenë edhe më herët në për institucione, jemi në kontakt të vazhdueshëm për çdo organizim, për çdo lloj qëllimi që kemi ne si shoqat, do më thonë, në mjet veti, kontaktojnë, shpërndojmë eksperienca, gjithashtu janë tëftuar, do më thonë, çdo lloj organizimi edhe ato në mënyrë indirekte apo direkte janë të kyçur në atë organizim që e mendojmë ne si shoqat, por për shkak që sepse ato tani më edhe që janë të punësuar edhe nuk munden domethënë në tërkohën të jenë afër nesh, domethënë të marrin pjesë aktive në çdo lloj organizimi që e bëjmë, kështu që pa marr parasysh domethënë nëse ato vinë ose nuk vinë, ato përsëri domethënë janë pjesë e shoqatës apo pjesë e konferencës apo organizimeve që ne i bëjmë si shoqat. Rregull. Shkojmë me linjat telefonike, shpresoj se do të ketë interesuar, shikues të nderuar, të gjithë ju që keni dilema rreth problemeve që kanë të bëjnë me fushën e logopedisë, ose ndonjë fëmijë nevoja të veçanta, ose thjesht ju intereson diçka rreth logopedisë, mund ta bëni atë përmes linjave tona telefonike. Në studio kemi domethënë kryetarin e Unionit të Logopedëve Shqiptar, kemi profesoreshën ose logopede klinike, disa titujke, edhe një studente të logopedis. Shkojmë me ju, Ajshe, parë së theksuat dhe dhatë disa sqarime se prindi është ai cili, dhe me thanë, tashmëve që ju kontaktone gjithë ato, por do doja, dhe me thanë, një sqarim të shkurt që pra ata të cilët nuk ishin në fillim të emisionit me ne, të dim se shkurtimisht konkretisht rreth
logopedisë si shkencë që pastaj ndalemi në atë se kur është momenti I parë ose simptomat të cilat na bëjnë me dije se një fëmijë I yni nuk mund të shprehet ashtu siç duhet, të flasë, të shkruaj, të komunikoj me fëmijë të tjerë, edhe pse nga këndvështrimi I parë ose është shikuar nga, domethënë, nga aspekti ndonjë nuk mund ta vërejmë ne, domethënë se prandaj është profesionisti këto. Fillojmë prap do ta përsërisë të njëjtën. Logopedia është një shkencë e cila merret me çrregullimet, po ashtu edhe zbulimin, parandalimin, trajtimin e çrregullimeve në komunikim, gjuhë, të folur, shkrim, lexim, dëgjim, po ashtu edhe gëlltitje. Duke pasur parasysh prej moshën më të hershme, duke një, nëse një fëmijë nuk na paraqitet deri në moshën një vjeçare, fjale e parë me kuptim, neve ose prindi duhet ta marrë si një alarm. Fjala e parë ke fjalën apo? Fjala e parë me kuptim deri në moshën 12 muajshën, nëse nuk na paraqitet, prindi duhet ta marrë si një alarm, po qoftë edhe ta dërgon vetëm për një këshill te logopedi. Nëse fëmija së ti I drejtohet në emrin e ti dhe fëmija nuk jep fare ose nuk reagon në përgjigje, nuk e kthen kokën, nuk reagon në asnjë farë zëri. Nëse shet që ka ndonjë lëvizje rutinore ose stereotipike, mundet të drejtohet tek logopedi, gjithashtu edhe nëse shef ndonjë çrregullim të vogël, qoftë artikulativ ose mos zhvillimin gjuhësor, nëse nuk e ka të zhvilluar fjalin ose nuk shprehet verbalisht fare, atër me dojë mos duhet të paraqitet tek logopedi. Jo rastisht sërish ju pyta nga se shpesh herë edhe ne nuk dim a kemi të bëjmë dhe a ka nevojë për logoped apo ndoshta për defektolog ose për çë të dy, domethënë kombinim. Deri në moshën 2 vjet e gjysmë deri në 3 maksimum tolerohet që fëmia mos të ketë ose I jepet një kohë që fëmia ta zhvillon gjuhën. Po, varsisht prej rasti deri te rasti, nëse ka ndonjë sindrom, duhet filluar sa më herët, edhe para moshës 2 vjeçare me trajtim ose prej moshës 2 vjeçare me trajtime logopedike. Dërsa tek rastet që prindi nuk mundet ta identifikon fëmijën e tij, ta supozojmë që fëmia ka disa fjalë, por vetëm I përsërit të njëjta, dhe është I moshës 3 vjeçare, I përsërit të njëjta sikur ndonjë refren që e kam mësuar prej tableteve ose prej telefonave celular, smart telefona që I përdor, atëherë duhet pasur parasysh ose gjithashtu edhe këtë kemi një alarm që fëmija nuk e ka të zhvilluar gjuhën dhe nuk e zhvillon gjuhën e parë amtare, po thjesht vetëm e memorizon një frazë ose ndonjë refren të këngës, të cilën vetëm e përsërit në formë mekanike. Dhe këto gjuhën neve nuk e kemi të fituar, pra nuk është gjuha funksionale. Fëmija nuk e kupton ndonjëherë edhe atë që është duke e shqiptuar ose është duke e shprehur verbalisht. Gjithmonë duhet pasur parasysh dhe prindi duhet ndonjëherë thjesht ta teston fëmijën e tij dhe sa më shumë t'i jep urdhra që të njëjta të shef ai zbaton dhe ai kupton fëmija që t'i zbaton të njëjtat. Në rregull, është edhe një çështje tjetër. Shpesh herë dim se tani fëmijët më të vegjël e njohin gjuhën angleze, s'paku disa fjalë që në fëmijë, që në vitet e hershme të jetës, pastaj kemi ndoshta edhe dy gjuhësi në shtëpi, pastaj në qerë dhe gjuha letrare, në shtëpi gjuha me dialekt, e kështu me radhë, dhe këtu do me thënë, ndoshta shpesh herë ne ngurojmë dhe nuk e dërgojmë fëmijën në logoped, duke menduar se, ja, se flitet dy gjuhë në shtëpi, në qerë dhe shkon varësisht nga vendi ku jeton apo jo kemi dy gjuhësi, po në disa vende edhe nuk kemi dhe me thonë dy gjuhësi, kështu që e gjithë kjo ndoshta na bën me dije ose na lën neve që të mendojmë se me fëmijën është gjithçka në rregull dhe ndoshta gabojmë. Morën? Shumicën e rasteve ndonjëherë edhe prindi gabon, këtë rast pasi që e cekët dy gjuhësi ose më shumë gjuhësia. Po dhe më shumë, se jo. Si që dim neve të diagnozat e tona ekziston bilinguizmi, që është një çrregullim ku na paraqitet truri nuk mund ta percepton një gjuhë, po I percepton dy ose më shumë gjuhë njëkohësisht, në ndërkohë nuk bëhet thjesht memorizimi I një gjuhe ose nuk bëhet funksionalizimi I një gjuhe dhe fëmija gjithmonë ka ngecje në gjuhë, këtë rast mund të them, duke mos patur parasysh ose duke mos ditur se cilën gjuhë ta përdor të parën ose çfarë gjatë pyetjeve, gjatë parashtrimit të një pyetje nuk do të din se cilën gjuhë, në cilën gjuhë të jep përgjigje, ku në këtë rast gjithmonë
logopedi këshillon prindin që vetëm një gjuhë të flitet në shtëpi. Po, shpesh besoj ne ndodhe nëna flet shqip, babi flet turqisht ose e kundërta ose maqedonisht ose anglisht ose vllau me motrën flasin anglisht dhe disi fëmia thjesht. Edhe në këtë rast gjithmonë këshillohet prindit që ta flet vetëm gjuhën amtare. Këtë rast vetëm një gjuhë fëmis ti flitet derisa ta zhvillon gjuhën amtare, më pas i jepet gjuha e dytë. Po ashtu edhe gjithmonë duhet pasur parasysh nëse jepet edhe gjuha e dytë, në këtë rast gjuhën angleze po e marr më konkretisht. Në këtë rast duke ditur që fëmia janë para teknologjisë shfaqur një kohë më gjatë, gjithmonë duhet me pasur një supervisor ose në këtë rast prindi duhet me qenë gjithmonë pranë fëmis dhe njëjtën gjë edhe duke mësuar anglishtën, po gjithmonë duke ja përkthyer edhe në gjuhën amtare ose shqipe. Po. Kemi logoped klinik, kemi logoped në shkolla, sa janë tash të pranishëm ose sa janë edhe i kemi në shkolla, është çështje diskutabile, besoj se ju e dini më mirë, por më merr mendja që do të qëndrojmë me logoped në shkolla. Dallimi muare, si do e kishit sqaruar këtë? Dallimi mendon logopedëve në shkolla dhe logopedëve? Po, edhe klinik, po. Në shkolla vetëm e diagnostikon, apo ndoshta edhe i trajton pasaj fëmijët, apo qëllimi i logopedit në shkolla është që të diagnostikon fëmijën, të informon prindrin dhe pasaj të përcjell në... që pasaj kemi, apo jo, ne edhe shoqata kemi që kemi logoped, dhe tash është më lehtë normal për prindrit që gjejnë juve si logoped, po ajo është diçka tjetër se është gjithçka privat. Po pa marr parasysh, domethënë edhe është rënd për prindrit. Normal. Nëse është logoped klinik apo logoped i shkollave, ai domethënë së pari logopedi domethënë e bën diagnozën atij fëmijut në rast se çfarë çrregullimi ka, cilat i ka simptomat e tjerë nëpërmjet teste domethënë që i përdorim ne si logoped. Dhe në bazë të asaj domethënë vim deri në një përfundim se çfarë diagnoze domethënë ka fëmia dhe në bazë të asaj çrregullimit apo diagnozës që e ka ne domethënë i bëjmë edhe hapat e mëtutjeshëm. Logopedët klinik zakonisht domethënë janë ato të moshës parashkollore ku merren domethënë me fëmijët përderisa fëmiu nuk flet apo flet si konkretizuar më herët bilingualizëm ka ose eholali ose përsëritje të tingujve apo parmor parasysh çfarë lloj çrregullimi tjetër domethënë gjatë moshës parashkollore, kurse logopedi shkollor më tepër domethënë miret për punën që i ka fëmiu në shkollë në rast se ka disleksi, shkrim, lexim apo ka ndonjë çrregullim tjetër, nuk mundet me mësua apo ka vështirësi të mësuar në të lexuar apo parmor parasysh domethënë çfarë lloj tjetër që lidh me shkollën. Studenteve vitit dytë në duket vetëm ligjërata, ende s'keni filluar me praktikën apo? Jo, kemi filluar në fakt, por rigjodhe shumë, atë dhe e kishim pak dyshim dhe pisja dhe gjeneratet e mëparshme se si ka gjenë në rjedhoja ose si shkon dhe rikur se ne kur i shohim këto se qëfar bëjmë në fakt neve na duke si kur ne asgjë nuk bëjmë pasi që jemi mësuar me atë ligjerata nuk është që kemi shumë praktik na duket neve dhe pysja më arremi nëse ajshën se si do shkon me neve dhe më pas ishte ai viti parë ajo pjesa generale që unë njoftonim më tepër me landën se me si do jemi po, më te për kishte teori, praktik kishim vetëm ato pjesë, e kishim atë bazat themelore të logopedisë, që e vizitonim atë ato më thonë e qendrat rehabilituese për logopedi, kurse tani vitin e dytë kemi dhe më thonë në mëtej për jemi thelluar dhe e jemi duke shkuar ka lëndët të cilët janë më profesionale, tani në semestrin e 4 që gjendemi, kemi atë patologjin, dhe më thonë patologjin e të folurit ose gjuhës, ku aty dhe më thonë momentalisht ndjekim praktikën, sa i përket praktikës dhe më thonë në fakultet nuk është për të ankuar, edhe pse asnjë njeriu nuk është i kënaqur me punën që bën, pasi që kërkon shumë e se sa ku është, na duket pak, por në realitet kur shohim se ku gjendemi dhe se si, domethënë rrjedhin gjërat, e shohim se në fakt nuk është pak, është e mjaftueshme, por gjithsesi prap domethënë vetë fjala student është që ty të jepet vetëm një pikë dhe ti duhet të gjesh ato mozaikun për ta plotësuar atë pjesë të tjera, edhe po mendoj që
jemi, dhe më thënë, duke shkuar ka ajo dhe si që duhet, dhe kur i shohim, dhe më thënë, logopedet të diplomuar ose të specializuar, dhe më thënë, në logopedi, e shohim se në fakt edhe ato kanë kaluar këtë rrugë dhe po që se dhe ne shkojmë hapat e tyre, do jemi unë nesër në vendin e Ajshës ose të Muarremit dhe kështu. Mendoj që jemi në rregull. Ndërini në rregull. Ajshë është një çështje tjetër që shpesh e dëgjojnë fëmia belbza. Për ndryshe nuk ka probleme të dëgjuarit, nuk ka probleme me smundje të ralla ose me smundje si që janë, për shembull, nevojat fëmijë me nevojat veçanta, me Down, me autizëm e kështu me radhë. Kemi të bëjmë me fëmijë të shëndosh, po thjesht belbzojnë ose thënë më saktë nuk flasin. Edhe normal, mandej cili prej jush do na tregon edhe zakonisht pse paraqiten këto probleme me të folur. Po, duke e ditur që belbzimi është një çrregullim në ritmin dhe tempon e të folurit, ku na paraqitet në më shumë lloje, siç dihet tonik, klonik ose i përzier, ku personi i përsërit kohë, dhe më thonë një tingull të caktuar, ose një rruke, një fjallë, në fjallim, varsisht prej gjenës, ose... Po, gjithmonë ka vështërsi, dhe më thonë, shprehurit verbal, në fundet të shprehet lirshëm, gjithmonë shkaqet kryesore kemi këtu mos koordinimin, ose frymëmarrjes dhe frymëngjirjes, ku personi më pak thith ai dhe gjatë ngjirjes ose gjatë të folurit, ndonjëherë edhe shumë më shpejt shpejton, dhe sa që neve kemi blokat ose thike të raste më të rënda, fëmija blokot ose personi i rritur blokot dhe nuk mundet të shprehet lirshëm. Gjithmonë këto na vijnë për shkak të stresit, ndonjëherë mundet të na paraqitet, mundet të jetë trashëguese, mundet të miret si model, për shembull nëse ka parë fëmija ose prindin ose dikon të afër të familjes, mundet mu përsërit, ku edhe ndonjëherë mund të na paraqitet pa pritmas, prej ndonjë emocioni shumë të lartë, qoftë gëzimit ose qoftë hidhënimit ose stres prej frikës së madhe, sidomos kjo mund të ndonë ndonjë frike e madhe tek fëmia, saqë te mosha më e vogël. Por me trajtimin logopedik e njëjta gjendje mundet më tej kalu. Të zëmë na duhet logoped, ose nuk jemi të sigurt, përveç Unionit, ku besoj që tashmë është i njohur për popullatën, ku krejt duhet të drejtojmë, ose a ka gjasa që të na sharoni qarkullimin e prindërve me fëmijë që kanë probleme të tjera, deri sa të vim, domethënë, tek momenti edhe tek trajtimi i një fëmije, nga se edhe ajo, domethënë, nuk është afat shkurte nëse nuk gaboj ai trajtim, pastaj kemi edhe procedurë, ose kemi edhe disa rregulla. Kishte me qenë rrugës e çdo ditë apo jo të ketë fëmija kontakt me logopedet, po në kushte normale dhe kushte qoftë edhe në aspektin ekonomik është vështirë, nga se nuk kemi, domethënë, logoped të mjaftueshëm. Sidomos a është me rëndësi ajo që edhe logopedet të jetë në gjuhën në cilën e flet edhe fëmija në shtëpi ose gjuhën e nënës, thonë më saktë, edhe më qartë. Kisha dosh, do më thonë, me folën në këtë rast, për shkak se unë e punoj, do më thonë, jo vetëm unë, për krejt të diplomuarit logoped, punojmë në përqindra private, për shkak se numri logopedve të punësuar në për institucionin shëtërore shumë i vogël, dhe për këtë rast, do më thonë, jemi munduat të bojmë diçka në mënirë private, që të kenë, do më thonë, fëmijët mos t'i lëmë anësh dhe të kenë ku të drejtohen, pa marë parasysh, do më thonë, çfarë është brenga e tyre, apo e prindve të tyre, do më thonë, për fëmijën e vetë. Kemi, do më thonë, mjaft raste ku na paraqiten çdo ditë prindërit, dhe kjo është një farë, edhe pse në një anë, do më thonë, është mjaft keq për shkak se numri këtyre çrregullimeve po rritet, po në një anë tjetër, do më thonë, është edhe mirë për shkak se prindërit, do më thonë, kanë kuptuar esencën e logopedit, edhe nuk është më ajo koha ku prindërit vetëm mundohen të mbyllin këto raste, ndërsa mundohen, do më thonë, në mënyrë të vazhdueshme të sjellin te logopedi, pa marr parasysh nëse ndonjë konsultim apo diçka e vogël, vetëm do me thonë të jenë të siguruar se qëfar problemi ka fëmiu i tyre, qili është qërgullime dhe qëka duhet të bëjmë atëj në lidhje me atë qërgullim. Sa i përket punës financiare, normal se ne jemi qendra private, mundohme do me thonë sa më pak tjeta jone që ne i kërkojmë prindërve të themi kështune, dhe prindërit vintene i mundohme do me thonë tja u japin këshillat e nevojshme të cilët i u nevojiten atyre fëmijëve, dhe kemi mjaft, do me thonë, pa marë parasysh nëse na vizitojnë në përqendrat tona, apo në përmjet Facebookut, apo rjetëve sociale tjera, apo ndoshta vetëm një telefonat, por vazhdimisht, do me thonë, jemi në kontakt me prindërit të cilët na paraqiten çdo ditë. Në këtë kontekst, Ajshë? Po, kisha shtu, do me thonë, prindërit mundan
gjithashtu së pari të drejtohen te enti për të që zë dhe gju të folën që është në shkup në klinik. Po, po ashtu edhe tani më janë punësuar defektolog ose logopet në për shkolla varsisht të shkollat më të mëdha e mund të them. Ekziston sa që vetë ndonjëherë edhe edukatorët, mësuesët që janë, profesorët që janë në për shkolla të punuar, nëse ka ndonjë rast të ndonjë nxënës ose fëmijë që i cili belizon, drejtohen deri tek profesionisti nëse ekziston në shkollë, por nëse nuk ekziston, ju rekomandojnë prindërve që të drejtohen qoftë në pjesën klinike shtetërore ose qoftë në pjesën private deri tek logopedët. Sa defektolog dhe logoped ose defektolog ose logoped. Njëri prej. Njëti, po, po do të them se çdo herë po na përsëritet e njëjta problematikë, domethënë defektologi është defektolog. Po. Domethënë logopedi mund t'i trajtojë edhe fëmijët që janë me nevoja tjera të veçanta përveç me të folur apo jo, qofshin ata me autizëm, me down. Përderisa defektologu nuk dia mund të jetë njëjtën kohë edhe logoped. Nuk dia, mund të na sharroni këto. Dhe a mundet thjesht ose tek njëri të drejtohet fëmija, ose i koordinim, si funksionon gjithë kjo? Defektologjia është një shkencë e cila merret me edukimin special dhe rehabilitimin e fëmijëve të cilët kanë çrregullime ose çrregullime ose janë me nevoja të veçanta, por siç e dim, domethënë kanë çrregullime më të mëdha krahas se personat të cilët neve si logoped i trajtojmë duke pasur parasysh që trajtojmë vetëm fëmijët të cilët kanë çrregullime në komunikim, gjuhë dhe të folur. Logopedi e ka atë drejt, pra mundet me trajtu edhe fëmijë të spektreve më të rënda ose sindromave më të rënda, por defektologu nuk mundet ta zaventson punën e logopedit, asësi se përshkak që nuk kanë pasur më shumë lënd, ku më para në universitet ka qenë, ka ekzistuar lënda e logopedis, të anima nuk ekzistuar. Aishe, nga se kemi një telefonat, shofim kush paracitet dhe që fa këtyje që në fret. Alo, nëse jeni në linje? Alo? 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 Mirë mbrëma, urdhroni. Unë e jam një prind. Po? Po ju të gjojmë? Alo? Po, po, po ju të gjojmë, urdhroni një zonjë. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Kam një nip, kam një nip. I kam 9 vjetë. Po? Po. A nipi lidhizën shumë për përtjas rukjetën. E në nuk folën, a merë dhe ashtë, gjithi sa është, a... Po, e në... Nuk përcelën. Nuk përcelën me saj, e në vetë nuk ha. Në duar me ja dham një gjo. Nuk përcelën me saj, e në vetë nuk ha. Mendojmë se e kemi të qasë, e kemi disa problem. E në livizën shumë, a më për të jetë nuk jetën. Tani ka të qenë kontrol, s'ka të qenë kontrol. Ja japë një gjëmë, doar e fugën. Ju mund të kontaktoni me atë i sëmë? Që përse e keni patër në klinik për testime ose diagnostifikim më detalisht? Nuk ti është e sëmë, po ju ndjek zonja. Okej, ta bëjmë kështu atër. Ta bëjmë kështu. Ju i sqaroni se çfarë duhet bëj zonja. Faleminderit për paraqitjen. Dëgjojeni logopeden, ajo do ju tregon se çfarë duhet bëni. Në qendrën tetov. Ka bën rrugë te mjeku, s'ka asgjë nuk ka. Shofim çfarë po thot. Faleminderit për paraqitjen. Duke pasur parasysh që fëmija është i moshës 9-vjeçare, tha që nuk ecë, po ashtu edhe nuk flet, e theka që edhe nuk ju kupton pjesërisht, ose ju kupton, nuk ju kupton, tha që po ashtu edhe lodrat, ose gjithçka që ipet në dorë e gjuan të njëjtën, duhet pasur parasysh të kontrollohet spari nga një mjek pediatër, po ashtu edhe të kishtë qenë mirë pediatër të jetë neurolog, duke pasë parasysh të bëhen incizime të trurit, qoftë edhe atë rezonancën magnetike, më pasë mjeku pediatër të njëjtën me rezultatet të dhëna, ose të paraqitura mundet të vendosë në një diagnos, pse fëmija, do më thonë, nuk është duke ecur deri, nuk ka ecur deri moshën 9-vjeçare, për këtë shkak duhet të ndjek kontrola ose prej të merë terapi fizikale që të fillon të ecë, nëse
mund ta zhvillon këtë qendër të ecurit, po ashtu sa i përket qendrës të folrit, nëse nuk ka ndonjë dëmtim qendra broka dhe vernikut, po ashtu me trajtime mundet të fillohet, qofse nuk e zhvillon gjuhën verbale, mundet logopedi ta zhvillon gjuhën jo verbale, përmes fotografive ose shkëmbimin e fotografive, ku fëmia të ketë më lehtë të komunikojnë me rrethinën ose familjarët që ka. Gjithashtu është mirë këtu të kyçet edhe me punë të ketë punë multidisciplinare, prej më shumë profileve të cekit, tjetë logopedi, mjeku pediatër, fizioterapisti, mund të kyçet këtu defektologu gjithsesi, po ashtu edhe psikologu. Po, definitivisht, po, se edhe pse zotëriu tha se nuk kam ndonjë diagnozë, besoj që sa do këdo këto këshilla ose informacione që ja dhat do i ndihmojnë që s'faku edhe njëherë të fillon të dërgoj fëmijën, po në këto një nga problemet kryesore është punësimi juaj i logopedëve kur thash. Është problem mjaft i madh. Nuk di sipas ligjit tani si është ligji, duhet në çdo qerdhe të kemi logoped apo jo? Po, duke e parë, do me thonë në nevojën. Ju kërkoni, po, si pas të zhjithë, do shta atje më informuar me këtë ras, po, mos gabojmë duke që me liqë nuk është definuar. Me liqë ende nuk është definuar që logopedit të jetë në përqirë, dhe neve tani më pretendojmë që të kemi, ose ndo një reform, ose ndryshim në ligjet, që ta kyqim edhe logopedin në përqirë, kopshte ose qerdhe, duke patur parasysh që në për kopshte janë fëmijë grupusha më e vogël, ku neve mundemi të intervenojmë shumë më shpejt. Diagnostikimi mund bëhet me kopshte. Edhe në këto mosha, nëse intervenojmë dhe trajtojmë fëmijë, më pas fëmija nuk do të ketë probleme më të mëdhaja, po ashtu edhe gjendja mundet të te i kalohet e gjitha. Punësimi do me thonë ende mungon, ne duke e parë do me thonë nevojën e fëmijëve që çdo ditë do me thonë është në rritje, edhe pse më herët konstatohej se me rritjen e popullsisë do me thonë rritet edhe llojet e çrregullimeve, për shkak se është një popullsi më e lartë, por që nuk është e vërtet, për shkak se në studimet e fundit kanë konstatuar se llojet e çrregullimeve do me thonë rriten më tepër se popullsia që rritet në fakt vazhdimisht më tepër. Për këtë shkak do me thonë edhe ne mendojmë se është tejet e nevojshme, që sepse logopedi është një profesionist i cili ka një rol me të vërtet shumë të rëndësishëm në kyçin e fëmijëve, do me thonë të cilët përshkak se problemet gjuhësore, asë një profesionist tjetër nuk mund t'i rehabilitoj përveç logopedit. Logopedit do me thonë meret me pjesën gjuhësore, komunikimin e fëmijëve, verbalisht, do me thonë të gjitha edhe kështu që mendoj se është pa tjetër, do me thonë në gjdo qërë dhe pa marë parasish të punësohet pak të një logoped apo ma te përvarësisht nevojës që është në atë qender. Shuhiria, nëse nuk gaboj studion në gjuhën Maqedona, po logopedin këto në Kirill, e ke apo jo problem kërë marim parasysh faktin se po përgaditesh për të ndihmuar fëmijët shqiptar? E ke problem apo jo këtë qështje mëson, studion, gjuhon tjetër për diri sa përgaditesh të flasish në gjuhon të ndërantare dhe me fëmijët që ata ti mësosh, ose ti trajtosh? Në fakt, kjo problemi ishte të më thonë që nga fillimi, se njëherë mendoja se kur shkollën e mes me kryrë në gjuhën Shqipe, më pas mendon për gjuhën Maqedona se për të bërë studimet, edhe plus që dihet që një puna në fakultet është vetëm 1%, ajo qëfar ti në realitet duhet të bësh vetë, dhe kjo në fakt më ka ndihmuar për të zhvilluar gjuhën, dhe në esenë, dhe më thonë, problemi i parë është gjithë kur... Do të ndërprej, e di se pakës më ere, gjuha dhe përvoja, qëpim qëfar pyetje nga pretë. Alo, mirë mbrëma? Alo, mirë mbrëma? Për shëndetje, urnani në jeni në Provita? Unë jam Imeri Drizi, krijetari i shoqata Surditas Plus. Nderimet e mija, mirë mbrëma? Ju përshëndel dhe misafirt njësër një kësisht. Lego, mësej se kje edhe pritje, zëtë një gjithë. Për logopedet, ka shumë punë për ne shqiptartë. Se une e kam gjallin, shumë bire dine dhe, a ishë edhe Ismaili, janë këtonë, Muarremi. Të fëmijët duhet pin shemëll, pin zvogli, sa është me i vogër,
duhet trajtim. Pa logoped, o logoped, o defektolog. Njona pa tjetër këta nuk shkojnë. Edhe duhet trajtim, trajtim duhet minimal, ama të ne të entri shtetëror në qendrën klinike, punësimi është shumë i vogël. Vetëm e kina shtash një logopedet punësume. A në duhet, ala shumë punësime. Kina ne si shoqat, unë si kryetarja se shoqatës, kina ba shumë kërkime, kina ba edhe në ministrinë e punës të shëndetësisë dhe të fondit. Por është shumë i vogël është interesimi. A numri i pacientëve është i madh. Shpresoj se do i ndëgjojnë kërkesat e juaj, do i zbatojnë kërkesat e juaj, nga se në një farë mënyrë edhe është drejtë e juaja. Tani më veç e din çfarë do të thotë. Faleminderit për paraqitjen. Edhe ju si shoqat tjetër e konfirmuat se ose rëndësinë e një logopedi në çdo institucion shkollor, duke filluar nga qendrat. Logopedi për shumë duhet për to që janë me dëgjim të kufizuar. Definitivisht. Zotë Nimer, faleminderit për paraqitjen, besoj se juve do i kemi shumë shpejt në Provita, për shoqatën e juaj, kuptohet. Faleminderit, ju përshëndes, emisionin e keni shumë të mirë. Ju faleminderit. Dhe duhet të shoh emisione me patë edhe më të tjera. Ju faleminderit, natën e mirë. Ngelëm te kjo Sumeja, pastaj do fillojmë duke rumbullaksuar nga dalë këtë emision, qoftë me thirrje, me apele, qoftë me ndonjë sqarim shtesë. Kurse sa i përket asaj që tashmë jam adaptuar në studime, tashti ka filluar që ta kem atë brengën se çfarë pas studimeve, se si do jetë, po mendoj që në fakt studime nuk ma kanë zhvilluar vetëm gjuhën maqedonase, po edhe gjuhën shqipe që këto termet edhe në gjuhën shqipe se si janë. Ke qenë edhe më tepër këmbgulse dhe angazhuar dhe këtë që të dy gjuhët do shta i ke... I kam avancuar shumë se sa në fakt i kam ditur dhe po mendoj që... Në fakt nuk është ashtë negative kërë e mendon në esensë kjo gjë. Rego. Ajshe, në aspekt logopedit klinik, ndë një vërrejtje ose thërë mësakt, ndë një problem për cilin mendon se jo vetëm që unë nuk ju kam pytur, po e kemi lëshuar dhe nga nga tjetër e ke parë dhe e ke evidentuar si problem shoqëror në këtë kontekst. Përveç asaj, se si duket, tash nuk do them se nuk e dim qëfar do të thotë logopedi dhe se duhet i dërgojnë fëmijët në logoped, se edhe institucionet arsimore po i bëjnë të vetën, po i ftojnë prindrit në telefon, në takim dhe po i tregojnë që fëmija juaj duhet vizitoj logopedin. Tash më veç nuk jemi aqë të pa informuar. Po, edhe vetë edukatorët ose mësueset në për shkolla fillore ose shkollat mes në vërsisht se ku punojnë, tani më janë të informuar rreth çrregullimeve në gjuhë, folën, komunikim, i informojnë prindërit, konsultohen me prindërit dhe ju japin sugjerime që të drejtohen deri tek logopedi. Por unë sikur një problem do shtan shoqëri që ekziston më i madh, kisha cekur prap që fëmijët të prindërit të jenë më kujdesshëm tek fëmijët e tyre, kur them më kujdesshëm, ti nga ana gjuhësore. Do të thonë sa më shumë ti vendosin ose ti në qasje me fëmin që të komunikojnë më tepër dhe jo ti lën fëmijët me ndonjë teknologji në dorë ose para ekranit, duke pasur parasysh që nuk e zhvillon fëmija ashtu gjuhën. I kisha sugjeruar prindërve të rinj ose nënave në këtë rast që sa më tepër t'ju lexojnë dhe t'ju flasin fëmijëve të tyre, se ndonjëherë po shof edhe po has më shumë probleme që munden të na paraqiten ndonjëherë edhe disa simptoma të spektrit të autizmit që shfaqen më pas, nuk janë të lindura, shfaqen ose janë rifituar ose prej, shkaktohen prej teknologjisë moderne. Po. Sa kohë çdo ditë apo spaku 3 herë në javë një vizitë tek logopedi në rast nevoje? Për në rast nevoje, nëse është shembull në pyetje fëmijë ose për
konsultim apo diçka tjetër, mendoj se të paktën domethënë është mirë domethënë të shkon një herë të konsultohet prindi me logopedin dhe varësisht asaj se çfarë problemi ka prindi, dhe logopedi i tregon domethënë se kur pastaj është koha domethënë në rast se duhet përsëri ta takoj logopedin edhe të merr këshillat e duhura. Por në rast domethënë se ka ndonjë çrregullim që patjetër duhet fillohet më një herë me terapi apo me trajtim të fëmijës, logopedi do me thonë i cakton prindrit sa her njaft apo sa duhet do me thonë varësisht nevoje së fëmijut për çfarë çrregullimi ka, edhe në bas të asoj do me thonë edhe fëmiju e viziton logopedi. Ndegull? Studente, ajo qka juve ju flenë në shpirt rreth kësaj teme, mund të thoni se me gjithat nuk mund të pysh shumë apo jo se qfar është logopedia, shumë, e i dini ato, po ende jeni studenti, jeni duke mësuar, kështu që ato do jalem këtyre e dyve, apo? Po, qfar të flenë në shpirt? Saj përket logopedis ose kësaj teme, unë personalisht, sa ma shumë se lohem, mund të them që qaqë më shumë e du, dhe më thonë si rritim, si që të cekëm se është me dëvërte e drejtim deficitar, edhe një ndër arsyet se për qëfar unë kam vazhduar, më thonë logopedin, kam parë se është degi mjekësis, pas që për mua është kjo ajo më rëndësishme, atë e diçka në lidhje me mjekësin, dhe më pas dhe më thonë se në fakt qëfar trajton, edhe përveç se dhe më thonë trajtohen edhe të rriturit, po me thekseve qanë kur trajtohen fëmijet, të ku unë ka një rëndësi më thonë tjetër dhe kur e bën një pun që e donë, për mua është gjithçka dhe ndë njëherë dhe ato lodhjet cilat janë padurueshme të bën që kur e sheh se çfarë rezultati ke arritur të bën që të mos mendosh fare se në fakt jam lodhur aqë ose jo. Këndë një vërejtje qoftë në aspekt, po pse jo, pse janë këtu, s'ka lidhje, shoqatës, edhe pse thatë se nuk ju anë shkalojnë, ju ndikmojnë ose në një problem. Së është e mundur pa pas edhe ju si student probleme? Sigurisht, ne që jemi, dhe më thonë, më të ri ati si kuvendar, kemi më të i për, dhe më thonë, kohë të lirë dhe kërkoj më shumë, dhe më thonë, për aktivitetet dhe gjithherë ankuhemi të kryetare, dhe pse kryetare asë njëherë nuk ka qenë, gjithherë në ka thonë që vetëm gjeni ju ide, mua më ketë një pranë, edhe pse edhe kryetare, dhe më thonë, i ka ato punë të veta dhe përveç, dhe më thonë, punës e ka edhe pjesën e, dhe më thonë, studimeve ose specializim ose kështu gjera, dhe plus për diqëmëri, po edhe për kunder, dhe më thonë, gjithat i ve angazhimeve si ajshë, si mua remi, dhe më thonë, asë njëherë nuk kanë hezituar, dhe më thonë, për të na shtyrë dhe më te për të bëjmë, vetëm, dhe më thonë, si punë e parë dhe shumë e arritur, për mua kishtë qenë se tashme populata, dhe më thonë, e dinë se qëfar janë logopedet dhe për qëfar shërben logopedia, një gjë shumë e rëndësi dhe po mendoj që atë hapin e parë e kemi bërë me shumë sukses, tashme na pret vetëm punë të bëjmë dhe të mendoj përveç dhe më thonë punës profesionale dhe atë vullnetare nuk dhe kemi asë pak munges. Kështë qenë stomatolog, oftalmolog, do ju thoi asa ju për shemëll përgatin di broshura ose shkoni vizitoni në shkolla dhe mbani ligjerata për rëndësin e kontrolës së par të zëmë tek një oftalmolog e kështë më rallë. Por, kjo është një qështjes tjetër, specifike e më tepër prinderi duhet apo jo ti dërgojnë fëmijet, se fëmija nuk mund të di din të fletë apo jo. Po, është kjo e vërtit në disa raste, shumitë në rasteve vetë, prindi duhet të jetë aji parë që duhet të dërgon ose ridërgon fëmine ti deri tek profesionisti i durë ose logopedi. Dhe më zëmbi të regon, po më zëmbi, po kur flet, nuk mund të di se... Kjo ndodhë tek rastet më të vështira, mund të them, dështë da tek rastet, si që cike do një profesionist ose mjek që shkon në përbën kontrolimet sistematike, eksiston të kneve të logopedia, por atë pjesë e ndjekin logopedet të cilët janë të punësuar në klinik dhe bëjnë kontrole sistematike në ndonjë të kopsht ose qerdhe të veçantë, ku kanë bashkëpunim qerdhet. Edhe pse këto për fat keq janë shumë pak në numër, që ishtë dashur të jetë në një numër më i matë, ose të kaplohen të gjitha kopshtet qerdhet në për tërë republikën tonë, ose vendin tonë, se me këtë rast neve, logopedi cili është shkon patronash në për kontrolime sistematike, e bën identifikimin në ndonjë që regullimit gjuhës të folërit, po qofte dhe dëgjimet.
Morem shumë shkurt, por osit lutem shkurt, se minutat ikën, definitivisht jemi në fundit. Kisha sugjeru, do me thonën, tek të gjithë prindërit, të cilët pa marë parasysh nëse kanë do një breng, apo pa marë parasysh se qka është ajo, të na kontaktojnë, mund të na gjenë, do me thonën, në gjdo vend. Kemi, do me thonën, tani faqen edhe të Unionit Logopedve Shqiptar. Gjithashtu, kisha dosh, do me thonë, kisha bë apel deri tek prindërit që rastet konkrete, shembull si sindromin Down, apo autizëm, apo të ngjashme, të mos i fshehin, po të na kontaktojnë që t'ju vim në ndihmë sa më herët, do me thonë, sepse me këtë punë dhe me mund, do me thonë, gjithçka mund të lehtësohet në rase nuk te kalohet plotësisht. Gjithashtu, do me thonë, ne mundohemi pa marë parasysh faktit se a vinë ato apo nuk vinë, mundohemi gjdo kohë, në gjdo moment, t'ju japim informacione, t'ju shpërndojmë, do me t'ju afrojmë afërnesht, t'ju tregojmë, t'ju opim këshillat e nevojshme të cilat ato janë të gatshëm në rase ka ndonjë ashtu në ndodhi apo çfarë do në familje që të janë domethënë të përgatitur prej më herët. Marem faleminderit që ndatë. Nuk është problem, ju faleminderit juve. Ajshe, Sufriat, ishte kënaqësi që kemë në studio. Sinqerisht ju uraj suksese në punën e juaj dhe shpresoj se do keni aktivitete edhe më të shpeshta dhe të cila do të përfundojnë me fryte dhe gjithë një për të mirën e fëmijëve që nuk munden ose kanë probleme me të folur. Faleminderit. Dhe ja, pra shikues të nderuar, këtu edhe përfundon e provita e sot me shofim se të hënën e ardhshme, se çfarë teme dhe të ftuar, por për të parë këtë duhet të qëndroni me programin ton dhe të na shikoni sërish të hënën e ardhshme me fillim në orën 20:00 deri atëherë në mbetjet.